kamës, në mes të shtëpive, pa shtëpi. Kjo është një banjo improvizuar në mes të arës. Dhe kjo presupozoi të jetë një dritare. Në këtë çadër, jetojnë 6 anëtarët e familjes Sala. Do të kalojmë një ditë këtu, për të kuptuar se si mundet që edhe sot të jetohet në kushte kaq ekstreme. Prindrit, Elmira dhe Ardiani, janë që të dy të sëmurë, dhe nuk kanë mundur të ndërtojnë një stremë më të mirë se sa kjo. Jam Elmira Sala, kam 4 fëmijë, 3 vajza ngjarë, jetoj në kushte shumë vështira këto. Bashorti është me epilepsi, kurse vetë kam pas hematom gjakë mas i lindjes djalit, pësova goditje në kokë. Neta 2 javë ke 5 ashtrumës, 2 javë shmëra goditje trampoze, goditje ke zemrë. Edhe kam qenë gjenjë kritika me 3-4 ditë në mëreqë. Ma mjekime në përzemën për vete, dhe kam dhe me hipotension, dhe kam shumë nuhat e tension. Edhe kam shumë probleme shtu në korizore, kap shumë shpesh. Bashkëtor të shpital që kanë dërguar të arhëmit e vetë, është smurë me epilepsi, dhe unë vetëm me fëmijët. Vajzë malë dhe ka pas probleme me syte dhe këtë gjak dhe se kanë vizitu i hasë shumë gjak shpesh nga hundët. Kjo ka probleme me bajomet i bërë shumë shpesh. Edhe më ka pas thonë, pra një 6 mu është gati ma shumë, në këmë pëjtojë të mund, ka pas thonë me e hisi ka shumë probleme, këtë e dytë. Dhe e të pension që marim, vetëm për ilaqet nuk dalë. Jetesa këtu është më tepër se e vështirë, është gati e pamundur. Fëmijët tremben dhe një ditë me shi, më mirë është të qëndrosh jashtë se sa brënda. Në këto kohë pandemie, është e vështirë të mbash higjienën në këtë ambient. Dhe fëmijët si s'kam bas detyra si gjë. Si është mbyll kjo punë e virusit, nuk kam bas, s'kam pas më qëmi bo detyra. Këtu për të hanë, këtu flejmë, këtu hanë. Dhe për të lakë, këtu i lajë, në banjë, në vetë, jashtë. Janë shumë kushtet vështja. Kërë ishtë bjeshive, shumë ftohtë, tre me fitë dhe natën. Shumë me të vështja që ku binë të shi, u lakë të qadrë, këtë sashtë në qadrë vjetër grisme. U fishë, të mitë i meshëm këtu grumullin, ndethësha që ishte shumë ftohtë, këta qashë në manë këmi frikë. Dhe natën du me da në banjë, vëtë ku në gjerëm se kanë frikë shumë. Dhe shenë vinë se shpare thubi që janë zitë ditë, zitë natën tuk e dera. S'ke asë ku të flesh, asë ku të dalësh, asë natën të kemi frikë. Folin disa shoqe ke shkolla ime, folëshin kam dhomë, kam këshu, kam ashu, edhe unë ndisha shumë keq edhe u largosha. Në të nga një shpi, kanë lëk, në s'kam, në thonë me zitën pas ta. E të shumë keq këto, ko pjeshi është toft, në në mami komëll aty edhe, me zitëm si mami është smur. Duhet kisha një strej për mamën, për babën, për motrat, për vllajt. Të sitojnë më shumë kushtet vështira. Mamë s'ka që të bërë, është smur babi. Ato kur nuk kam patur një strenë normale.
më përpara kanë jetuar me qira në një dhomë 2 metra katror, ku dhe aty u zihej fryma. Me rritjen e fëmijëve, të ardhurat që kryefamiliarët merrnin nga kempi, nuk u dilnin as për të paguar qira në asaj dhome, dhe përfunduan këtu, në çadër. Përmes kësaj dritareje, Estela shesh shtëpinë e ëndrave, atë që se ka patur kurrë. Dhe dita kur do të largohet nga kjo çadër, i duket e largët. Ndërsa fëmijët e tjerë janë tepër të vegjël për të kuptuar situatën në të cilën ndodhen. Dal nga dal, dielli po perëndon. Po afron koha iftarit. Nga minaret e xhamis përball, dëgjohet ezani, dhe Ermira nis të shtroj darkën. Për shumë kënd, darka iftarit është një tryezë mbushur plot me ushqime të bollshme dhe fruta të lloj-llojshme. Ndërsa, për Ermirën dhe fëmijët e saj, iftari është ky. Edhe pse për ta, agjërimi është gjatë gjithë vitit. Kushtet si fyrë në hajë të më tokë, grej si fyrë në të më tokë falën vetë të sabatë. Sabah në të falë dhe në mazdanta aty në cepë. Shumë e vështirë për fëmijët. Me dojë ma shumë vetëm për fëmijët dhe të më qejës tre vetëm të fosë fëmijët marina si gjatë jetë shtu. Qatë këtë shkujtë Allahu të bëhet, misha Allah bëhet mi. Vështë për doa ka Allahu ma. Është dy sheku në darkë, si fleu në vëshorti, dy vajzat e vetën, dy vend, dy fitu. E për këtë gjithë të shqiptare që të kemë një shpinje stre, sa të fosim kokën pak të më strim këto, se është një fletë qadër, sa e bjen shi, bjen gjithë në për koka, në për qadra qama qama.